Në salën e teatrit të Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu të qytetit të Durrësit, është organizuar një ceremoni e veçantë dhe mbreslënëse. 10 miqë të dashamirës kanë festuar 90 vjetorin regjizorit dhe shkrimtarit të shuar Dursak, Gjergj Vlashi. Në fjalën e hapjes, drejtori i Pallatit të Kulturës Bashkim Hoxha solli në vëmendje të pjesëmarrësve figurën komplekse të Vlashit dhe vlerat qytetare që ai gëzon si nderi i kombit. Teatri Aleksandër Mojsiu ka mjaft njerëz me vlera me të cilët krenohet. Por Gjergj Vlashi është ndër më të rrallët. Jo vetëm për faktin se mban titullin nderi i kombit, i dyti pas Aleksandër Mojsiut për këtë teatr, por sepse është dhe simboli një jete krijuese të plotë, mbushur me emocione dhe duartrokitje. Gjergj Vlashi ka lindur 90 vjet më parë në vitin 1928. Shkollën fillore dhe të mesme kreu në Durrës në qytetin e lindjes. Për arsye biografike ju mohuaj drejta për të ndjekur shkollën e lartë, por ne të gjithë e njohim atë për më të diturin midis nesh. Ai është pedagogu i të gjithë aktorëve dhe shkrimtarëve. Që në vitet e para të luftës, ai u lidh me teatrin, pas luftës, ai u lidh me teatrin amator dhe debutoi në disa shfaqje si Nën Gështenjat e Pragës, Prefekti, Cani Hoxhë etj. Më pas u emërua regjisor në klubin e Portit Detar Mujë Ulqinaku. Gjergj Vlashi është themeluesi i trupit të teatrit të kukullave dhe në vitin 1960 ka krijuar trupin e estrades profesioniste të këtij qyteti, ku punoi si regjisor deri në vitin 1990. Në punën e Gjergj Vlashit renditen sot rreth 110 premiera, po ashtu ai njihet si autori 45 vepra letrare, prafshirë dhe përkthimet. Në bilancën 90 vjetorit të titullit lindjes renditen edhe rreth 15 çmime të rëndësishme kombëtare.